Shkues ndëruar, përshëndetje, jeni me magazinin informative Lajmet e Fundit. Në vazhdim do të ndjekim bashkë përmbledhjen e materialeve nga zhvillimet e ditës nga vendi, rajoni dhe bota. Presidenti Avjosa Osmani përfaqësoi Kosovën në aktivitetin përmbylljes të samitit të NATO-s në Washington. Ajo e vlerësoi pjesëmarrjen të një rëndësie të veçantë për Kosovën. Në përfundim të samitit, Osmani bisedoi me presidentin amerikan Biden, të cilin e falenderoi për kontributin dhe përkushtimin ndaj Kosovës. Në një intervistë për RTK, Osmani po ashtu foli edhe për takimin me presidentin francez Emmanuel Macron. Ndjekim në vazhdim intervistën me presidentin Osmani të realizuar në orët e pasdites. Presidenti Avjosa Osmani me ftesë të presidentit amerikan Joe Biden përfaqësoi Kosovën në aktivitetin përmbylljes të samitit të NATO-s në Washington. Përveç homologëve të tjerë në përfundim të samitit, presidenti Osmani takoi edhe presidentin amerikan, të cilin e ka falendëruar për kontributin dhe përkushtimin ndaj Kosovës. Për samitin e NATO-s dhe takimet atje, tani do të lidhemi drejt për drejt me presidentin Osmani përmes lidhjes me Skype. Presidente, përshëndetje. Përshëndetje. Si që thamë edhe në hyrje, në samitin e NATO-s ishit eftuar personalisht nga presidenti Biden. Çfarë do të thotë kjo për Kosovën? Për Kosovën është hera e parë në histori që si shtet është përfshirë në aktivitetet të samitit të NATO-s. Aleancë kjo më e madhja në historinë e njerëzimit, aleancë politiko-ushtarake, e cila, si që dini, ka luajtur dhe vazhdon të luaj rol fundamental sa i përket paqes dhe sigurisë në rajonin tonë. Për NATO në përgjithësi si organizohet, kjo ishte një përvjetor historik, 75 vjetori që u shënua në Washington, por njëkohësisht edhe për Kosovën është një përvjetor historik, sepse është 25 vjetori i hyrjes forcave të NATO-s në Kosovë, që mbetet misioni më i gjatë, më i suksesshëm dhe më i madhë në historinë e kësaj aleance. Ka qenë hera e parë që Kosova është përfshirë dhe kjo ka ndodhur për shkak të përkushtimit të shtëpisë së bardhë dhe departamentit të shtetit. Si që dini, në aktivitetin e hapjes së samitit janë ftuar nga sekretari Blinken, ku në mënyrë të veçantë ai në fjalimin e tij theksoi kontributin e Republikës së Kosovës në agjendën për krahat paqen dhe sigurinë. Dhe para se të filloj ajo pritje, kisha një diskutim me sekretarin Blinken lidhur me bashkëpunimin mes Kosovës dhe SBA-ve. Në ndërkohë kishim takime bilaterale, aktivitetet të tjera të organizuara nga partnerët tonë në marginat samitit dhe në fund uftova nga presidenti Biden personalisht për të marrë pjesë në aktivitetin përmbyllës të samitit, që quajt Compact Ukraine, ku janë bashkuar shtetet të cilat janë duke dhënë kontribut të rëndësishëm në mbështetje të Ukrainës, që si që dini është prioritet jo vetëm i SBA-ve, por edhe i gjithë kontinentit tonë. Në fund të këti aktiviteti, kisha mundësin të bisedoja me presidentin Biden, ta falenderoj atë për përkushtimin e gjatë në raport me Kosovën, mbështetjen e tij prej dekadash për Kosovën, dhe njëkohësisht marrë përkushtimin e tij që të vazhdohet një përkrahje e tillë nga gjithë administrata e tij. E thate dhe ju që ftesa për aktivitetin hapës të NATO-s ka ardhur nga sekretari Blinken. Cila është rëndësia për neve si shtet kur kemi ftesa të tilla nga zyrtarët më të lartë të shtetit amerikan? Është e një rëndësie të jashtëzakonshme për shkak se po flasim për aleancën e NATO-s. Dhe njëkohësisht ju e dini, Kosova nuk është shtet antar i NATO-s, nuk është shtet as në PFP, Partneritetin për Paqe, dhe nuk e ka as statusin e partnerit nëpërmjet aktiviteteve të tjera. Natyrisht ne kemi një mision të jetë rëndësishëm që operon në Kosovë, por ftesa për mua si president e Republikës, si përfaqësuese e Republikës së Kosovës, ishte për shkak të relacionit shumë special me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe rëndësisë së veçantë që SBA-t i japin paqes, sigurisë dhe suksesit të Republikës së Kosovës, dhe besoj është një mesazh shumë i fuqishëm që rruga e Kosovës drejt NATO-s është e pakthyeshme. Natyrisht duhet të tejkalojmë pengesat të caktuara që të kanë të bëjnë me katër shtetet jonjose brenda aleancës së NATO-s. Mirë po, edhe në diskutime të shumta që kisha edhe me lider të tjerë, e shon një përkushtim të madh që të gjendet rruga përpara, duke ditur që Kosova është 100% e linjëzuar me të gjitha politikat dhe aktivitetet e NATO-s, dhe edhe tani nëpërmjet FSK-s ne jemi duke dhënë kontribut për paqen dhe sigurinë në përvendet e tjera të botës, nëpërmjet marrëveshjeve bilaterale që i kemi me SBA-t, me Mbretërinë e Bashkuar dhe disa shtete të tjera. Pra e shoh këtë si një hap mesazh të rëndësishëm në kontekst të relacioneve tona
me NATO-n si aleanc, por edhe të relacioneve tona me SBA-t. Presidente, cilat janë gjasat që Kosova të bëhet së shpejti antare e NATO-s? Tani ju e dini që ky është një proces i cili nënkupton edhe një së reforma shëngana e Republikës së Kosovës, por pengesa kryesore, do të janë në kontekstin politik, është pengesa nga 4 shtetet antare të NATO-s, prej tyre disa janë me qëndrim shumë më pozitiv në raport me Kosovën, disa të tjera janë më të ngurta. Mirë po si Presidente Republikës jam e angazhuar në komunikim intenziv me të gjitha këto shtete dhe dua ta potencoj që suksesi ynë mbaret shumë edhe nga ajo se sa të të angazhohet shteti kryesor në NATO, shtetet e bashkuara të Amerikës në mënyrë që të te kalohen këto pengesa. Dhe është shumë e rëndësi që me partnerin ton kryesor të sigurisë, me partnerin ton kryesor strategjik që janë SBA-t, ta dakordojmë së cilin hap tutje në mënyrë që edhe ata të mund të angazhohen suksesshëm që ti te i kalojmë këto bariera drejt antarësimit tonë të plotë. Sa i përket asaj se çfarë përfaqëson Kosova sot, ne në fakt edhe sot e meritojmë që të jemi antar të NATO-s, por ky është një proces jo i lehtë për ne, është kompleks në aspektin politik, por përderisa punojmë me ngulm si shteti më pro NATO në botë, përderisa punojmë shumë afër me aleatët tanë veçantë me SBA-t, jam e bindur që ai moment do të vijë shumë shpejt. Gjatë kësaj vizite ju patët edhe takime të tjera të rëndësishme me homolog të tjerë nga shtetet të ndryshme në mesin e tyre dhe me presidentin francez Macron. Cila mund të jetë ndihma e që Franca në fakt mund të japë për rrugtimin e Kosovës drejt antarësimit në strukturat euroatlantike, veçma sa e përket antarësimit në NATO dhe Këshillit të Evropës? Natyrisht që Franca është një ndër shtetet kryesore edhe në nivel të kontinentit evropian dhe organizatave që funksionojnë brenda Evropës, por edhe në NATO si aleancë transatlantike. Dhe me presidentin Macron kisha një bisedë mjaft të rëndësishme për shumë aspekte dhe jo vetëm në kontekstin ndërkombëtar, por edhe për reformat e brendshme që Kosova po i bën në fusha të ndryshme, përfshin në fushën e sundimit të ligjit. Ai e shpreh edhe njëherë për kushtimin e tij që të mbështetet rruga euroatlantike e Kosovës, por ka tema të cilat duhet ti diskutojmë më në detaje. Ne do të kemi një takim të radhës edhe pas disa ditësh, kur unë do të udhtoj në samitin EPC, European Political Community, që do të mbahet në Mbretërinë e Bashkuar, ku do të kemi edhe një numër të madh të takimeve të tjera me lider botror, lider evropian në këtë samit në fakt, dhe do të vazhdojmë diskutimet me presidentin Macron se si mund të i kalojmë disa prej keshkuptimeve që mund të ekzistojnë në mënyrë që ta kemi përkrahjen e fuqishme të Francës, por nga e pashtë një përkushtim të plot që Kosova vërtet të bëj hapa të rëndësishëm në këtë agendë ndërkombëtare. Presidente, për shkak të agendës tuaj dhe po studim që jeni duke udhëtuar për Kosovë, ne të falenderojmë shumë për bisedën që zhvillua me ju në lidhje me vizitën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Faleminderit juve, mundësim. Kryeministri Albin Kurti takoi ambasadorin e Turqisë në Kosovë Sabri Tunçangel. Ata diskutuan rreth raporteve dypalshe ndërmjet Kosovës dhe Turqisë për marrëdhëniet ekonomike, bashkëpunimin e fushën e mbrojtjes dhe të sigurisë, si dhe rreth zhvillimeve të fundit në vend. Nga sot dihet më saktësi se sa banor ka Kosova. Agjencia Statistikave publikoi rezultatet paraprake të regjistrimit të popullsisë. Sipas tyre, Kosova ka mbi 1.5 milion banor, ndërka që mosha mesatare është rreth 34 vjeç. Ndërkohë edhe më tej vazhdon regjistrimi i diasporës. Numri i popullsisë sipas dhënave preliminare në Kosovë. Kosova ka 1.586.659 banor rezident. Këto janë të dhënat paraprake të publikuara nga Agjencia e Statistikave të Kosovës që dalin nga procesi regjistrimit të popullsisë. Ndërkohë, regjistrimi i diasporës po vazhdon. Bazuar në këto të dhëna, nga viti 2011, kur është bërë regjistrimi fundit i popullsisë, Kosova është rritur për 200.000 banor. Për periudhën 2011-2023, popullsia Kosovës u shtua për mbi 200.000 banor. Por të dhënat nga rastimi i popullsisë, përkundër një shtimi pozitiv të popullsisë, tregojnë se ka rënje të përgjithshme të popullsisë. Kryeministri Kurti tha se statistikat janë shumë të rëndësishme për një shtet, dhe se pa to, vendimet mund të jenë të pasakta.
Statistikat janë si ai shoku apo ajo shoqja që ju tregon që keni shtuar peshë, ndoshta nuk dëshironi ta dëgjoni, por është rëndësishme për shëndetin tuaj. E në të gjithë këtë proces, dikush pati më shumë fat. Alberit Sopa mori shpërblimin prej 10.000 eurove, pasi në lojën shpërblyese të organizuar nga ASK-ja, qëlloi numrin më të parafërt me atë të sakt të popullsisë rezidente. Ka qenë më shumë fat, se sa në ai analiza, se në ai matematik. Faleminderit ASK-s për mundësin, për shpërblimin dhe për korrekcinë e rezultatit. Ky proces u bojkotua në mas të madhe në 4 komunat veriore të Kosovës. Si pas ASK-s, të dhënat përfundimtare që do të publikohen në fund të vitit nuk pritet të dalojnë shumë nga këto paraprake. Të dhënat e ASK-s nga regjistrimi i popullsisë krahasuar me ato të vitit 2011 tregojnë se popullsia në Kosovë është më e plakur. Në vitin 2011, mosha mesatare e popullsisë ishte rreth 30 vjeç, tani është rreth 34 vjeç. Megjithatë, Kosova mbetet në moshën më të re mesatare të popullsisë në Evropë. Të dhënat tregojnë për balancë gjinore, ku në Kosovë 49.9% janë femra, 50.1% janë meshkuj. Sipas këtyre të dhënave, Prishtina ka 227.000 banorë. Kryetari i PDK-s Memli Krasniqi deklaroi sot se shifrat e dalë nga regjistrimi i popullsisë kërkojnë veprime politike emergjente. Sipas Krasniqit, vetëm në 4 vitet e fundit Kosova i ka humbur mbi 210.000 banorë. Krasniqi u shpreh se janë të rinj që po e braktisin vendin sepse sipas tij qeveria ka braktisur ata dhe ëndrat e tyre. Shumë debat dhe reagime pati ndaj votimit nga ana e deputetëve të opozitës të projektligjit për Komisionin e Pavarur për Media. Me këto ligje, cili përcakton në mënyrë specifike funksionimin, por edhe kërkon llogari, sidomos nga mediat online, nuk pajtohet Asociacioni Gazetarëve të Kosovës. Megjithatë, ligjin që parashikon edhe gjoba deri në 40.000 euro për mediat, e sheh krejt ndryshe kryetari i Komisionit për Media nga vetvendosja. Projektligji për Komisionin e Pavarur të Medjave i votuar në seancën e sejntës nga deputetet e pozitës, por i kundërshtuar nga ata të opozitës, veç tjerash, parashëh licencimin e medjave online, monitorimin e tyre dhe gjoba deri në 40.000 euro në rast të shkeljeve të mundshme që i parashëh ky ligj. Kjo përfshin edhe rastet ku raportet vjetore nuk dorëzohen me kohë, ruajtjen e arkivës së transmetimeve e specifikat të tjera. Rjedhimisht, mediat që funksionojnë si organizata jo qeveritare duhet të hapin kompani që t'i plotësojnë kushtet e licencimit nga KPM-ja. Kjo nënkupton regjistrimin me certifikat biznesi në Agjencinë e Regjistrimit të Bizneseve dhe vërtetim nga administrata tatimore e Kosovës. Për Asociacionin e Gazetarëve të Kosovës, projektligji që u miratua me votën e 59 deputetëve është goditje ndaj lirisë së medias dhe tentim për disiplinim me kontroll të tyre. Mësojmë që nuk është ende koha që Komisioni i Pavarur i Medjave të monitorojë, të kontrollojë dhe rrjedhimisht të gjabisë mediat online, sepse konsiderojmë që Komisioni i Pavarur i Medjave nuk është një institucion i pavarur politikisht që tradicionalisht ka qenë i kapur. Edhe juristja e medjave, Flutur Akusari, thot se sulmi më i madh ndaj pluralizmit dhe lirisë së medjave është mënyra e përbërjes dhe funksionimit të KPM-s. Të gjitha garancionet për pavarësinë e komisionit janë zhdukur me këtë ligj, për shkak se numri nga 7 do të rritet në 11 i anëtarëve, ata do të mund të qëndrojnë aty deri në një dekadë. Do të mund të shkarkohen lehtësisht në qoftë nuk i binden partisë dhe në qoftë partia humb besimin në ta. Por kryetari i Komisionit për Media, njëherë është deputeti i Lëvizjes Vetvendosje, Valon Ramadani, thotë se asnjë prej reagimeve në lidhje me miratimin e këtij projektligji nuk janë argumentuese. Nuk ka argumentim deri tash të askujt pse ky ligj ose në cilin nen ky ligj ose në cilin amandament nuk është në standart me Bashkimin Evropian. Partitë opozitare tashmë kanë paralajmëruar dërgimin e projektligjit në gjykatën kushtetuese, ndërsa reagimeve të shumta ju përgjigj qeveria e Kosovës, e cila tha se projektligji për KPM respekton direktivën e Bashkimit Evropian, është i harmonizuar me legjislacionet që janë në fuqi dhe siguron zbatimin e të drejtave të garantuara, përgjegjësive të mveshura për të gjitha subjektet nga një organ i pavarur kushtetues, pra KPM. Deputeti i AK-s Shemseddin Drejshaj ka thonë se do të dërgojnë në gjykatën kushtetuese statutin e ri të Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina.
Si pas ti, kapja shtetit po bëhet nga secili nivel. Ndërko njën nga pikat e statutit të ri të UPS-ër se rektor nuk mund të zgjidhet kushdo që ka ushtruar një funksion partijak apo politik në 5 vitet e fundit nga data dita e shpalljes së konkursit. Gjithashtu, statuti parashet që të gjitha tyre që në 10 vitet e fundit kanë ushtruar aktivitet të lartë partijak apo politik, tu pamundsohet zgjedhja në pozitën e antarëve të këshillit drejtues. Nga kjo parti opozitare mendojnë se votimi i projekt ligjit për komisionin e pavarur për media dhe statutin e ri të UPS pa pjesëmarrjen e opozitës nuk është shembull i mirë. Telekomi Kosovës ka përfunduar të gjitha punimet në ndërimin e rjetit duke kaluar nga dalë por sigurt në 5G. Drejtori teknik i Telekomit Halil Krasniqi sqaroi për RTK-n se nga 5 koriku klientët e valës nuk kanë asnjë problem në komunikim. Krasniqi po ashtu deklaroi se në shfrytëzim është lëshuar edhe shërbimi 5G, fillimisht në Prishtinë, më pas edhe në tërë vendin. Telekomi Kosovës ka finalizuar projektin për ndërimin e teknologjisë në gjithë vendin. Nga java e kaluar, klientët e valës nuk kanë pasur më asnjë problem teknik për të komunikuar. Më nuk ka shans me pas thirrjet humbra, që njihet pak në jargonin e klientave, dhe nuk ka shans me pas më internet të dopt aty ku në veçna kemi internet mirë. Pjesë e këtij projekti është edhe rrjeti 5G, i cili tashmë është në dispozicion të qytetarëve në Prishtinë, ndërkaq deri në fund të vitit ky rrjet do të shtrihet në tërë Republikën. Nga sistemet tona mund të verifikojmë cilat pajisje në rrjet e përkrojnë 5G, sepse për 5G duhet edhe terminali, telefoni, me fjalë, duhet të ketë opsionin mundësinë për me përkrah 5G, jo çdo pajisje edhe e përkrah. Edhe në veri të vendit Telekomi ka vendosur 10 antena të reja. Megjithatë, interneti është më i ngadalshëm, pasi edhe pak koha atje do të jetë në shfrytëzim rrjeti 3G. Kurse në planin tonë tash, në implementim të projektit aktual që po flasim, i cili do të përfundojnë krejt vendin deri në fund vitit, ne edhe verin do të ambullojmë, si kur çdo pjesë tjetër të vendit, me shërbimet 4G plus dhe 5G. Për stinën e verës, drejtues të valës kanë menduar edhe për bashkëdhetarët, duke paraqitur ofertë për ta. 20 euro produkt për një kozatë një muaj do të kenë 100 giga internet. Ne ju kemi ofruar të 100 giga dhe me 5 giga me mundësi shfrytëzimi në vendet e regionit Shqipëri, vendet bregdetare. Drejtori teknik i Telekomit Halil Krasniqi fton qytetarët të cilët mund të kenë probleme me valën të thrasin në numrin e telefonit 0800 10000, sepse në disa raste duhet të bëhet konfigurimi i kartelave apo edhe ndrimi i tyre. Ndërkaq, ndrimi komplet i teknologjisë në Vala ka zgjatur 2 vjet. Ministria e Shëndetësisë vendosi që për shkak të temperaturave të larta të kufizojë orarin e punës në disa kategori deri më 20 korrik. Gratë shtatzëna duhet të lirohen nga puna, nëse kjo është e pamundshme ato të punojnë nga shtëpia. Nga 4 orë në ditë të punojnë edhe personat me smundje kronike. Ndalohet edhe puna në sektorin e ndërtimtarisë në ambiente të hapura gjatë orarit 11 deri në ora 17. Këto vendim ministria ka marrë bazuar në rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike. Dy autobus kanë rënë në lumë në Nepal si pasojë rrëshqitjes së tokës. Ekipet e shpëtimit po vazhdojnë kërkime për më shumë se 60 persona të cilët konsiderohen të zhdukur. Në këtë aksident 3 persona kanë arritur të shpëtojnë. Më shumë se 60 persona po konsiderohen të zhdukur në Nepal, kur dy autobus plot me udhëtar kanë rënë në lumë nga rrëshqitja e tokës. Vetëm 3 persona ja kanë dalë të shpëtojnë nga ky aksident. Si pas medjeve në Nepal, në të dy autobusët gjithsejt ishin 66 persona. Autoritetet në Nepal kanë thënë se rrëshqitja e tokës ka ndodhur pas shiut të rëmbyeshëm që po bie. Aksidenti ka ndodhur të premten në mëngjes në ora 3:30 si pas kohës lokale, rrëth 100 km largë krye qytetit Katmandu. Kryeministri i Nepalit, Pushpa Kamal Dahal, u ka bërthirje të gjitha agjensive qeveritare që të bashkohen në operacionin e kërkim shpëtimit. Autoritetet u kanë bërthirje banorëve të pjesës juglindore të vendit që të jenë vigjilent, pasi lumi Koshi, i cili gjarpëron në për Nepal dhe Indi, është mbi nivelin e rrezikut. Në Nepal, shumë shpesh ndodhin aksidente me viktima për shkak të mirëmbajtjes së dobët të rrugëve dhe vozitjes së pakujdesshme.
Të ndëruar shikues, ndoqëm pamjet pa koment nga shtetet e bashkurat Amerikës, ku shteti i Kalifornisë në pjesën perëndimore të vendit po përballet me zjarret të pakontrolluara, ndërsa Vermonti shtet këy në pjesën lindore të vendit po përballet me përmbytje. Këtu edhe po e përfundojmë edhe për sonte magazinën Lajme të fundit për t'u takuar sërish të hënën nga ora 22:30. Në emër të ekipit realizues ju falenderojmë për vëmendje. Mirëmbrëmje.